tash e dy dekada, qytetar të shumë të cilët kanë shkelur ligjin, mirë po janë shpallur të pafajshëm, nuk po mund të pajisen me certifikat që dëshmon se nuk janë në hetime. Me një situat të njejtë, është përballur edhe një qytetar, i cili në kushte anonimiteti i ka thënë RTK-s se nuk po arrin të aplikoj për vizë pune, në mungesë të këtij dokumenti. Një databaz e përbashkët e institucioneve të drejtësis ku do të figuronin rastet e pasgjidhura dhe rastet e zgjidhura, do të lehtësonte këtë procedur për shumë qytetar të cilët po balafaqohen me këtë çështje për tash e sa vite. Avokati Naim Rudari thot se ka shumë lëshime nga ana institucioneve, por kjo vjen edhe si rezultat i neglijencës. Ka detyrim ligjor, shembull, ta zon tani prokuria nëse hodh kallëzimin penal, ta njoftoj policinë ose paraqitjen e kallëzimit penal që ka hodh kallëzimin penal. Por si do të thotë, nëse prokuria nxjerr një argumentim, fillon hetimin dhe në fund të asaj pushon hetimin, do duhet ta njoftonte prap policinë apo paraqitjen e kallëzimit penal dhe nëse një person është futur në hetim, automatikisht të fshihet nga hetim. Nga prokuroria thonë se në afat prej 8 ditësh, i njoftojnë palët dhe institucionet për vendimet dhe pushimin e hetimeve. Kur kemi policinë e Kosovës si parashtrues të kallëzimeve penale, në momentin që prokurori shtetit nxjerr akt vendim për hudhje të kallëzimit penal, e njofton edhe këtë institucion me këtë akt vendim. Këshilli gjyqësor i Kosovës, në një përgjigje me shkrim, ka njoftuar se nga dhjetori i vitit të kaluar, ka funksionalizuar sistemin qëndror të evidencës penale dhe ka filluar me sistemin e ri të certifikatave mbi dënimet penale. Këtë GK është duke zhvilluar kontakte të rregullta me policinë e Kosovës me qëllim të adresimit të problemit të shlyerjes së dënimeve të qytetarëve nga evidenca e policisë dhe sipas informacioneve ditore të cilat i kemi, ky problem po vjen duke u reduktuar në masë të madhe. Në tërë këtë proces, qytetarët mbesin të penalizuar, duke mos arritur të realizojnë të drejtat e tyre për të pajisur me certifikata.